sepse jeni me radar dhe sigurisht me ngjarjet më të rëndësishme të ditës me të cilat do ta nisim edhe sot këtë edicion qendror informativ, duke i parë shkurtimisht e më pas duke u thelluar në disa detaje, në disa prej më kryesoreve. Shtohen numrat në spitalet COVID në vend, në 24 orët e fundit 638 pacientë po marrin trajtim në Tiranë dhe në rrethe. Ndërkohë që 21 qytetar të moshave 44 deri 90 vjeç kanë ndruar jetë. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar edhe për 780 raste të tjera pozitiv. Parlamenti Europian ka korrigjuar sot njoftimin zyrtar për nisjen e negociatave të antarësimit me miratimin e rezolutës një ditë më parë në deklaratën e dytë të shtuar fraza pasi të përmbush të gjitha kushtet e vendosura nga Këshilli Europian. Kjo e kërkuar nga reporteri për Shqipërinë David Lega. Shohim zhvillimet politike në vend, pas mjekes Najada Çomo, kryeministri Edi Rama ka prezantuar sot si një tjetër kandidate në listat e Partisë Socialiste për deputete, inxhinierin Luljeta Bozo. 80 vjeçaria i ka saktësuar kryeministrit gjatë prezantimit të saj, sa ajo është stërgjysha. Një 33 vjeçar, punonjës me kontratë të pjesshme në drejtorinë arsimore në Fier, i ka vendosur zjarrin katit të dytë të godinës, dyshohet se Indrita Lushaj e ka marrë këtë vendim pasi synonte prej kohësh që të emëroi me kontratë të përhershme dhe nuk e kishte realizuar dot këtë gjë, ndërkohë që pak minuta pas këtij akti ai është arrestuar nga policia. Aeroporti i Vlorës do ndërtohet nga konsorciumi me tre kompani, ku kryeson firma Mabetek e Bexhet Pacollit, e cila do të investojë rreth 104 milion euro. Pjesë e këtij konsorciumi është edhe firma turke Yda, që po ndërton fala spitalin e Fierit me 48% të aksioneve. Do ta nisim mbrëmjen e sot me radarin me situatën e COVID-19 në 24 orët e fundit. Nga shifrat që janë raportuar sot nga Ministria e Shëndetësisë, vjet re se është ulur lehtë pozitiviteti i COVID-it në vendin tonë. Në 24 orët e fundit, raporti i personave të infektuar me të testuarit është 1.004. Nga 3.171 testime të kryera janë zbuluar 780 raste të reja. Tirana vazhdon të ketë numrin më të madh të prekurve, sot ka konfirmuar edhe 274 raste të reja. Numri i viktimave nga ana tjetër vazhdon të mbetet i njëjtë. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar 21 humbje jetë në 24 orët e fundit. Viktimat janë të moshave nga 44 deri 90 vjeç. Në spitalet COVID në Tiranë dhe tre spitalet rajonale po trajtohen 638 pacientë, 37 janë në terapi intensive, 9 nga të cilët janë të intubuar. Ka filluar vaksinimi edhe në qytetin e Lezhës, por të moshuarit në këtë qytet kanë pritur për disa orë për të marrë vaksinën që kishin planifikuar. Shkak për këtë kaos janë bërë autoritetet shëndetësore. Për të shmangur grumbullimet, ato kanë thirrur edhe policinë. Mos rakordimi mes mjekëve të familjes dhe drejtorisë së shëndetit publik në Lezhë ka sjell kaos në vaksinimin e të moshuarve. Shumë prej tyre u është lënë i njëjti orar. Me nanën. A u tha nuk kanë lajmëru marrë? Po na kanë lajmëru e ndonë avanu. Qfar orë të thonë? Nërë nanë, që atashe, orë atashe atë shku dhejtë. Aja 82 veqe, kurën nga, më shetë e ka mullë bërdurë. Ja, por se sa shkëso, mi bëtën të borë muja vetë. Ka nga ata që kishin ardhë më herët në qendrën e vaksinimit, pa i caktuar orar. Nuk me bo me bo dreshin ta? Jo, jo, shkjo. Me bo të vorë? Jo, jo, shkjo, shkjo, në testë hati. A thanë se kur dhe dhe poni asit? Asë i sen së thonë, asë i sen së thonë, në të nej, të të bolujnë në mene. Jo, së dim gjo, në i në të rujë derën që ishtu dhe dritë. A u kanë marrë telefonu, kanë thanë marrë dhe? Po, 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 në kanë marrë. Në kanë thanë vetë merë. Edhe sa ju thanë që të prisni? Dihet gjo. Autoritetet shëndetësore kërkuan ndihmën e policisë për të shmangur grumbullimet, veprim që nuk është mbështetur nga të moshuarit. 19 e nalt. A u kanë thënë marë? Po, po, po. Por, pastaj u nxorën? Po. Shumë prej të moshuarve ishin në gjendje jo të mirë shëndetësore, kërkuan ndihmë, por askush nuk i respektoi. Në Lezhë procesi vaksinimit po vijon paralelisht edhe për mjekët dhe infermierët. Do të flasim më tej në kronikën në vijim të kolegëve tanë të Departamentit të Informacionit për një shqetësim që është folur edhe diskutuar shumë gjatë kohëve të fundit. Një në tre persona shfaqin ankthe dhe depresion pasi kalojnë Covidin. Specialistët e shëndetit mendor tregojnë madje se infektimi po shfaq rregullime të shëndetit mendor tek shumë pacientë.
Keni e kaluar Covidin, por po përballeni me pagjumësi, mungesë oreksi, ndjesi të pamundësisë për të mbushur me ajër, apo dhimbje që nuk mbështeten nga ekzaminimet klinike, vuani nga ankthi dhe depresioni pasojë infektimit. Ju ndodh një në tre persona, sipas psikiatres Ariana Reli, pas kalimit të sëmundjes. Kjo tashmë mbështetet dhe nga studime shkencore. Ka një lidhje të drejt për drejt të mekanizmave të infektimit që ky virus shkakton në organizëm dhe pasojat e ti me pasojat e drejt për drejta në trurin si organ, po vërtetohen me simptoma psikiatrike, si që janë çrregullimet e gjumit, çrregullimet e përqëndrimit, çrregullimet e vëmendjes që lidhen me këto të dyja, të kujtesës, për të shkuar më pas edhe tek ankthi apo ndryshimet e humorit, siç më i përmenduri dhe më frekuenti është depresioni. Stresi i infektimit nga koronavirusi ka kthyer në pacient të mjekëve psikiatër në Shqipëri dhe persona që nuk kanë rënë në kontakt me virusin. Kemi vazhdimisht rritje të kërkesës për të trajtuar persona të tillë që presin të jenë të infektuar dhe që kanë familjar të tyre që i asistojnë apo rrinë me ankthin e pritjes e ecurisë së këtij infeksioni, janë gjithashtu të ndodhur nën stres. Ndryshe nga më parë, mjekja Ariana Reli tregon se këto kohë ka rënë turpi për të kërkuar ndihmë për problemet e shëndetit mendor. Por për të mos shkuar deri te konsulta me specialistin, psikiatria këshillon. Të thuash të qëndrosh larg stresit është vetëm një fjalë goje, sepse tani je e rrethuar, gjithë ambienti është stresant, por të mundohemi që të mos ngarkojmë njëri tjetrin. Bisedat larg atyre që u sëmurë, u infektua, është rënd, vdiq, se cili nga ne duhet të pranoj situatën ku jeton, të mos amplifikoj frikrat dhe të merret për si mund të shkoj gjendja e tij nëse mund të infektohet nga Covid. Në fakt, po bëhet një vit që nga nisja e pandemisë, jo vetëm në vendin tonë, por në gjithë botën dhe ende, pavarësisht se kanë kaluar kaq shumë muaj me informacion të përhershëm, studime të cilat janë munduar të kuptojnë pak a shumë si vepron ky virus dhe si duhet ta luftojmë. Sot që flasim, në Shqipëri një pjesë e mirë e pacientëve që infektohen nga COVID-19, pavarësisht se kanë kontakte me mjekët, ende nuk e kanë të qartë se si duhet jetë terapia e mjekimit të tyre. Dhe kanë parasysh këtu shumicën që mjekohen në shtëpi dhe që nuk kanë simptoma të rënda. Ndonjëherë ata gjenden në trysninë e disa lloje rekomandimeve, të marrin një listë të gjatë mjekimesh dhe receta të mbushura me mjekime nga antibiotiku e deri tek antiviralet, apo të mos marrin asnjë nga këto dhe të trajtohen vetëm me terapi vitaminash. Unë për këtë, por edhe për shumë çka që ka të bëjë me situatën aktuale të Covidit, jo vetëm në Shqipëri, po mbi të gjitha në Europë, aty ku ne referohemi her pas here edhe për të përqasur protokolle, do të lidhem me Skype doktor Drilon Çupin, ai është mjek internist dhe i urgjencës nga Gjermania dhe në Mosgaboj tani e kam drejt për drejt doktor Drilonin për t'i diskutuar gjithë këto pikë pyetje. Doktor Drilonin, mirëmbrëma, mirë se erdha. Mirëmbrëma, faleminderit. E nisim me shqetësimin më të madh, nuk është në fakt vetëm shqetësimi imi, por me sa kam kuptuar edhe gjatë kohës që kam kaluar Covidin, por edhe gjatë gjithë këtyre muajve, ata që infektohen rishtas me Covid nuk janë të qartë se çfarë duhet të bëjnë nga dita e parë deri në ditën e 14. Ju keni gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë këtyre muajve kontakt me mjekët në Shqipëri, me kolegët tuaj e madje edhe në të gjithë botën. A më thoni dot nëse protokollet që përdoren sot në Shqipëri krahasuar me ato që ju përdorni në Gjermani apo në vende të tjera europiane, janë të njehsuara, a janë të qartë dhe të trajtuar mirë pacientët në Shqipëri? Atëherë, në Shqipëri, ashtu si në shumë vende të tjera të botës që nga fillimi i pandemisë është hartuar një protokoll. Protokolli i parë ka qenë nga muaj mars, pastaj është aktualizuar në muajin qershor dhe i fundit i aktualizuar ka qenë më 14 tetor të 2020-s nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Në këtë protokoll ka pasur pak konfuzion edhe nga zbatimi praktik i në sidomos të kujdesit parsor,
tek mjekët e familjes, po ashtu dhe nga mjek specialist të rrethëve. Dhe duke qenë se stafi mjekësor sistemi ka qenë pak i konfunduar në lidhje me zbatueshmërinë e këtij protokolli, atëherë kjo ka krijuar domosdoshmë një anomali në trajtimin e pacientëve me COVID-19 në Shqipëri. Që do të thotë janë bitrajtuar apo janë trajtuar keqësi në kushte ambulatore dhe për këtë arsye edhe pacientët apo qytetarët kanë ky lloj konfuzioni është transmetuar edhe tek pacientët. E kuptoj, shikoj, në fillimet e pandemisë që ju po më referojnë kur është hartuar protokolli në Shqipëri në fillimet e pandemisë në muajin mars, mund të jetë e kuptueshme kjo gjë, po me kontaktet që keni tani, që po bëhet pothuajse një vit, a janë rregulluar këto protokolle, a janë më të qarta, po themi për kolegët tuaj në të gjitha hallkat e sistemit shëndetësor? Protokolli i Shqipërisë momentalisht ka një nevojë urgjente për t'u updateuar me të gjitha evidencat e reja shkencore që janë miratuar tashmë edhe nga zyrat përkatëse të Bashkimit Evropian nga EMA apo nga FDA-ja në Amerikë. Ajo duhet një rifreskim i gjithë strukturës të protokollit, qoftë ai për kujdesin trajtimin ambulator, trajtimin spitalor apo dhe në atë trajtimin e repartit intensiv. E kuptoj, është, do të thënë, deri diku është e qartë në via të përgjithshme. A ma shpjegon dot me një shembull të thjeshtë, për shembull, një pacient me COVID, i cili shkon në një spital privat apo në një spital shtetëror dhe merr nga mjeku një recetë që në ditët e para të infektimit që përmban antibiotik, kortizonik, antiviral, edhe nuk e di, do të thënë, mjekimet e tjera. Çfarë duhet bëjmë me këtë recetë? Normalisht, prandaj, domthonë protokolli, ashtu si kushtetuta një shteti demokratik është e shenjtë, edhe në rastin e një pandemie, kushtetuta e gjithë pandemisë është protokolli. Dhe është protokolli i cili duhet të hartohet nga specialistët, duke u bazuar në gjithë referencat e evidencave shkencore të gjithë qendrave studimore mbar botës dhe të publikuar në revistat më në zë shkencore të botës, ato merren, implementohen te ky protokoll dhe më pas bëhen edhe në formë pak më të absorbueshme edhe më praktike edhe për të gjithë mjekët, qoftë ato mjek të cilët janë mjek përgjithshëm të familjes, qoftë për mjekët specialist, sepse dhe kjo është faza e parë, domethënë është hartimi i një protokolli. Faza e dytë është tejçimi i këtij protokolli në të gjithë spitalet rajonale dhe në qendrat shëndetësore në mbar Republikën e Shqipërisë. Ky është një proces që duhet bërë intensiv me trajnime online. Tashmë kemi edhe një mundësi që me anë të elektronikës të arrim që të bëjmë edhe webinare online, nuk kam dhe prandaj duhet edhe ky protokoll duhet në atë mënyrë që të përhapet në të gjithë rajonet, domethënë gjithë spitalet rajonale dhe qendrat shëndetësore të Shqipërisë. Në informacionin tuaj, me kontaktet që ju keni me kolegët në Shqipëri, por edhe me informacionin që kolegët të tjerë në për Europë marin nga Shqipëria, më thatë pak për para, janë bitrajtuar. Është e vërtet? Është ky perceptim i sakt që pacientët në Shqipëri po bitrajtohen në shumicën e rasteve? Po, nga ato të cilët unë personalisht edhe disa mjek të tjerë që kanë qenë domethënë në afër domethënë realitetit shqiptar tregon që në shumë raste ka mbitrajtime sidomos abuzime me përdorimin e antibiotikëve apo në shumë raste edhe me abuzimin e antiviralëve. Për këtë arsye është i vetmi një standardifikim që bëhet është protokolli, sepse në rast se protokolli ka dhe një fuqi ligjore, juridike, që do thotë në rast se pacienti me mjekun ka një konflikt juridik, atëherë përfaqësuesit juridik, qoftë avokati, qoftë prokurori, qoftë gjykatësi, ka një referencë zyrtare për të kuptuar kush ka të drejtë, domethënë edhe kush ka gabuar. Pra, domethënë protokolli është një e mirë për vetë mjekët, është një e mirë për pacientin sepse sigurohet një standard apo një efektshmëri në trajtimin e tij, por ka edhe një aspekt që është aspekti juridik. Shikoj, që ta qartësojmë dhe ta bëjmë më të thjeshtë për ata që po na ndjekin, sepse jam shumë e sigurt një pjesë e mirë po mundohen të kuptojnë edhe se si do të qasen me recetat që mjekët do t'u japin nga nesër e tutje. Në Gjermani, po themi aktualisht, apo në Europë, kortizonikët, antibiotikët dhe antiviralët përdoren dhe nëse po, kur përdoren, si pas të protokolli të qartë në bastë të cilit ju punoni? Protokolli, për shembull, në protokollin gjerman ka disa kritere të cilët pacientët trajtohen në rrugë ambulatore dhe në rrugë spitalore. Që do thotë, si pas kritereve,
kortizonikët jepen vetëm në trajtimin spitalor, që do të thot mjekët e familjes janë jashtë këti indikacioni për të përdorë kortizonik. Do të thënë ja kanë lehtësuar punën sistemit parësor. E kuptoj. Do me thënë, ata që sot marin kortizonik, antibiotik në kusht e shtëpije, do me thënë, në përmjet infermierve që e bëjnë këtë punë privatisht, kush po gabon? Po gabon pacienti që po e kërkon këtë loj terapie, që nuk lejohet në shtëpia, po po gabon infermieri që po e bën këtë loj shërbimi, që ofte dhe privatisht? Kjo është një rrugë jo formale, që do thotë, e kapëm prapë në aspektin edhe juridik. Përsa kohë kemi protokoll të sakt, të një, dhe me thënë, asnjëri nuk ka shkelur asnjë regulore. Për është një rrugë, po them që është një rrugë jo formale, që dhe thotë, në ratë se kryohet, dhe mëse një konflikt midis infermierës, apo pacienti plotësisht, dhe mëse në shpi përkejtësohet, apo shkon dhej në vdekje, dhe familjarët në grinë, dhe mëse me antë një avokati një konflikt juridik, atëherë infermieri është në dzezë, nuk ka asë një provë që infermieri, dhe mëse është komplet një rrugë jo formale, prandaj shumë e vështirë që të që të gjetë edhe fajtorin të mes. Do të bëj 2-3 pyetje të shkurtra dhe duaj një përgjigje të shkurtër dhe më të sakt, po? Kam edhe një këshu, edhe për hartimin e protokolleve. Sot nuk është se, për shembull, në rasin e Shqipërisë, dhe më thënë është nga vendet të cilat nuk pritet që të bëjmë dhe më kërkime shkëndësore dhe për të ndosë një terapi. Terapit janë gati. Mjafton vetëm që të gjithë ato komiteti e eksperteve apo Ministria Shëndetësisë të marit protokollet e vendet më të zhvilluara, ti përkthej ato dhe më pas edhe ti njërsoj në protokollin e Shqipërisë. Ne, unë për personalisht, apo njemi ne të disa mjek që kemi gjithë vitit 2020 që më fillim e pandemis, që kontribuojmë vullnetarisht në këtë aspekt, dhe ne nuk kërkojmë asnjë përfitim financiar, ne jemi shumë të gatshëm që të bashkëveprojmë me këdo organ në kanalizime zyrtare, qofë me Komitetin Ekzekutiv dhe eksperteve, qofë me Ministrinë e Shëndetësisë, për hartimin e një protokolli eksakt dhe të zbatushëm dhe praktik për gjithë mjekët në Republikën e Shqipërisë. U a kanë kërkuar një gjithë të tilë, në me thënë si ka qënë, po themi, feedbacku nga kraut tjetër? Urat lidhse, për shumë personalisht i kam pas, por për trajnimin online të mjekëve në Shqipëri, por problemi ka qenë që kriteri im që për të pranuar këtë pun ka qenë aktualizimi dhe saktësimi i protokollit në që është në Shqipëri. Gjë që nuk është pranuar, dhe me thëmë, po themi nga Shqipëria. Deri tani, dhe me thëmë që kjo bët fjallë që nga muajnë nëntorë, edhe deri tani nuk ka pasur një, po themë, një urë lidhse në kanalizim zyrtarë. E kuptoj. Më jep një përgjigje të qartë për gjitha ta që pyesin. Çto keqe ka nëse unë marë kortizonik, antiviral dhe antibiotik të jem brënda pavarësisht se mund të mos kem nevoj për të? Ka nga ta pacient që mendojnë që dëm nuk bëjnë në mos bëfshin mirë të paktën, dhe me thënë, i kanë përdorur edhe mjetet e fundit. Cili është dëmi që ato shkaktojnë? Përdorimi ty është shumë i rrezikshëm. Për shumë për fillojme me kortizonikët, sepse kortizonikët frenojnë sistemin ton imunitar, me fjallë tjeshta. Duke frenuar sistemin ton imunitar, atëherë organizmi jon është shumë i ekspozuar ndaj agentëve tjerë. A, nga vetë virusi, SARS-CoV-2, por dhe nga viruset të tjera, apo nga myke, apo nga bakterët të tjera. Prandaj, përdorimi e kortizonikut duhet të përdoret vetëm ku plotësohen kriteret për përdorimin e tyre. E qartë. Antibiotiku? Përsa e përket antibiotikve, antibiotikat edhe këto janë të rrezikshme për përdorimin e tyre, sepse me kalimin e kohës krijon një rezistencë ndaj bakterëve të tjerë. Që do të thotë, në rrasën e marim antibiotik të tani, kur të smurim me më vonë, atëherë bakterët që janë në organizmin tonë dhe në rezistent e antibiotikët dhe nuk të dveprën më këto antibiotik që në kemi mamë më para. Plus, bë, marë antibiotikëve shkataron edhe mikrobet që janë, dhe më thënë, që jetojmë në rrugët tonë atë aparatit tretës, që janë mikrobe të shujtu në thojzat të mirë, që në ndimojnë neve për organin e tretjes apo për përdorimin e jashtëqitës. Edhe për imunitetin, pse jo, në me thënë.
lidhjen që kanë. Kurse antiviralet, përsa i takon antiviralve, edhe këto ka një rrezik shumë madh, pasi A, mund të krijohet një reakcion alergjik, që mund të jetë edhe vdekje prurës, mund të jetë mundësia që me anë të antiviralve të krijohen dëmtime në mëlçi, të krijohen dëmtime në veshka, si efekte anësore, prandaj përdorimi këtyre tre klasave duhet pa tjetër që të plotësohen një farë kriterësh, dhe këto kritere i përcakton vetëm mjeku, vetëm protokolli. Pem protokolli, do më thënë, nuk e përcakton mjeku, ne jemi mjek klinicist, do më thënë, ne nuk shpikim asë një gjën nga vetja jonë, ne i marim ato të gatshme nga një qëndat studimore që të cilat i bazën rezultatet tyre në për revistat shkencore, në mënyrë që ato, do më thënë, ato i marim përgjithsinë e gjithë trajtimit. Ne thjesht aplikojmë terapinë. E qartë. Kam një pyetje tjetër. Kjo është edhe për ato hollusit e gjakut. Hollusit e gjakut i harova. Po, edhe kjo klasë shumë e rrezikshme që të përdoren, domethënë pa miratimin e një mjeku, sepse bëhet një edhe kjo mbas ca kriterëve, mbas së protokolleve, vlerësohet nëse pacienti ka nevojë për një hollus gjaku apo jo, sepse ka shumë rëndësi edhe duhet të jemi edhe pragmatist në vendosjen e indikimit të këtyre, sepse mund të sjellin ka më shumë komplikacione si hemorragji, çak derdhje, që ka pasoja të tjera më të rënda sesa përfitimin në këtë rast. E qartë. Gjatë gjithë kësaj kohe që ju punoni në një spital Covidi, edhe gjatë gjithë eksperiencës që keni përfituar gjatë gjithë këtyre muajve që përballeni me këtë virus, besoj flitet edhe aty për long Covid apo po themi për Covidin afatgjatë. Pak për para kishim një kronik që të regonte shqecimin e mjekve për, po themi, shëndetin mendor, paraqiten pacient 1 në 3, tha doktoresh Arjan Areli, me shqecimet e ankthit dhe depresionit, por mjek të tjerë kanë ngritur shqecimin edhe për probleme të tjera në organizëm që shkakton Covidi. Ka nga ta që mendojnë që infektohen për herë të dytë, edhe kjo është hedhur si dyshim që mund të jetë Covidi afatgjatë. Më thuaj, në me thënë, si është eksperienca juaj me Covidin afatgjatë, dhe qëfar duhet kënë parasysh pacientët në Shqipëri? Filimet e kësaj ka qenë që me kushuririn e ti të SARS-CoV-1-shit në 2004-ën në Kinë, ku janë të dy, këto viruse janë nga e njëta familje, dhe edhe atëhere nga studimet që është përquar, kanë treguar që pacientet të cilët kanë kaluar një stad të rënd të smundjes që me SARS-CoV-1-shin, dhe ato me stadin kritik, kanë bizotruar këto ndryshime edhe nga një vjet ka qenë rreth 50% të pacientë që kanë qenë në stadin e kritik, dhe ato në stadin e rënd kanë qenë rreth 10-15% që kanë pasur lodhje trupore, kanë pasur dhimbje muskush, kanë pasur çrregullime depresive dhe rreth 5% e tyre nuk kanë qenë më të aftë që të punojnë. Dhe më dhe kanë qenë, janë regjistruar, dhe më thënë, si, po themë, invalid. Po njëti projekcion është edhe për SARS-CoV-2-shin, cila edhe kjo ka një fazë që kjo smundje lën pasoja, sidomos në pacientët që janë në stadin kritik, dhe ato të cilët janë në ventilimin mekanik, apo stadin e rëndë që janë në suportimin oksigen me maskë, kanë treguar që këta pacient dreth një vit pas smundjes kanë pasur debules përgjithshme, kanë pasur mos pushe mirë me frym, edhe pse nga pikpamja radiologjike të dyja pulmonet kanë qenë rregull, por nga pikpamja funksionale ka pasur një çrregullim në aktivitetin e frymëmarrjes. E kuptoj. Dhe kjo, dhe prandaj, është shumë rëndësishme që populli, dhe më thënë, trajtimi më i mirë është parandalimi. Pra i bëjmë gjithë thirrje gjithë popullsisë qytetarëve, kudo që janë, që të respektojnë masat e duhura. Të mos, do me thënë, t'i ruen, t'i qëndrojnë largë virusit. Bajnë distancën, të bajnë masken, sepse nuk është, sepse shumë të rinë, do me thënë, që se po e marë si jam i ri tani, do t'a kaloj dhe pastaj do ndjejmë mirë. Por, long Covid mund të veproj edhe në moshat e reja. E qartë. Në mos të femërët. Unë pas pak do të flasë për politikë. Dua të të pyes, duke qënë se grupi i kolegëve tuaj i keni drejtuar një letër politikës shqiptare para pak kohësh që të respektojnë masat anti-Covid, duke marë parasysh gjendjen në Shqipëri. Kam vetëm një pyetje, dua vetëm një përgjigje të shkurtër. Keni pasur feedback? Letrat janë të firmosur nga 500 anëtarë,
edhe pasi kemi marruar në nënshkrimet, letrat kanë shkuar me post tek të gjithë ato të krijuara të letrës, duke filluar që nga presidenti i Republikës, shkëlqësieti Ilir Meta, pastaj duke shkuar nga kryeministri dhe kryetari i PS-së Edi Rama, kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha. Vleti për diçka, doktor Çupi? Për momentin, po, kjo është thjesht një sensibilizim dhe një paralajmërim që ne i bëjmë gjithë faktorëve vendimarrës dhe gjithë subjekteve politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet e 25 prillit. Ne i kemi dërguar zyrtarisht me post, nuk kemi marrë akoma një feedback, ndoshta është akoma herë, por ajo që duhet të theksoj nuk është interesi i jon personal si grup që të marrim një feedback. E kuptoj. Interesi jon është që kryetari dhe kryetari i KQZ-s, zoti Ilirian Cilibashi, duhet fillojë sa më shpejt sensibilizimin e popullatës, sepse jemi në kushte jo të zakonshme të veprimtarisë një fushate zgjedhore, që do të thotë, nuk është e rëndësishme që krijohet një sensibilizim vetëm se ku duhet të bën kryqin qytetarët shqiptar, në mënyrë se si ku do ta bëjnë kryqin, por është e rëndësishme masat ndaj anti-Covidit që duhet marrë qytetarët shqiptar kur shkon tek kutia e votimit. Domethënë kjo do të fillojë amplifikohet nëpërmjet medias dhe duhet fillojë sa më shpejt në mënyrë që popullata të edukohet dhe ta ketë parasysh çdo detaj që si do të funksionojë edhe ajo ditë, sepse ka shumë rëndësi. Absolutisht. Sepse e qartë, doktor Driloni. Të falenderoj, mund të vazhdoni bisedën më gjatë, po mbasa do të ritakohemi një herë tjetër në radar për të parë edhe se si do të eci pandemia në vend. Isha me doktor Drilon Çupin nga Gjermania. Do t'i referohemi një ngjarje që ka ndodhur sot pak orë më parë, bëhet fjalë për një 33 vjeçar i cili ka qenë i pakënaqur me kontratën e pjesëshme në sistemin arsimor dhe që i ka vendosur zjarrin katit të dytë të godinës së arsimit në Fier. Dyshohet se Indrita Lusha e ka marrë këtë vendim pasi synonte prej kohësh që të emërohej me kontratë përhershme. Vetëm pak minuta pasi ka ndodhur kjo ngjarje, policia e ka arrestuar autorin. Indrita Lusha e nga Fieri, diplomuar për piktur në Universitetin e Arteve, punonte si specialist në drejtorinë e arsimit në këtë qytet me kontratë provizore. Synonte të emëroi përfundimisht në këtë detyrë, por deri më tani kjo nuk i është realizuar. Ky dyshohet të jetë shkaku që në shenja akmarrjeje, 33 vjeçari u nis të djeg zyrat e drejtorisë arsimore. Me një shishe me benzinë në dorë, ngjiti shkallët e ndërtesës dhe rreth orës 15:30. Katit të dytë të godinës i vuri flakën. Zjarri u përrap dhe në disa zyra. Zjarr fiksit shkuar në vendngjarje dhe vu në kontroll flakët. Pak minuta përpara mbritjes së zjarr fiksve dhe policisë, disa punonjës që ndodheshin në godinë kanë dalë jashtë në kohë. Kjo duket edhe nga pamjet e siguruara nga ABC, por disa dokumenta nuk kanë mundur të shpëtojnë. Autori Indrita Lushaj është ndaluar në kohë nga uniformat blu dhe u shoqërua për në komisariatin e policisë së Fierit. Parlamenti Europian sot ka korrigjuar njoftimin zyrtar për Shqipërinë për nisjen e negociatave të antarësimit me miratimin e rezolutës një ditë më parë. Në deklaratën e dytë është shtuar fraza pasi të përmbush të gjitha kushtet e vendosura nga Këshilli Europian. Edhe kërkesa për këtë korrigjim ka ardhur nga reporteri për Shqipërinë David Lega. Një deklaratë e Parlamentit Europian për ditën e kësaj të premteje, një ditë pas miratimit të rezolutës për Shqipërinë, shtoi shpresat se vendi ynë do të ishte gati për të nisur rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Në njoftimin zyrtar të Brukselit, thuhet se miratimin e raporteve, duke marrë parasysh se janë përmbushur të gjitha kushtet, Parlamenti kërkon që të dyja vendet të nisin bisedimet për antarësim pa vonesa të reja, por entuziazmi zgjati shumë pak. Disa orë më pas, reporteri për Shqipërinë në PE, David Lega, kërkoi korrigjimin e njoftimit të institucionit. Përmes një postimi në Twitter, Lega shkroi se njoftimi nuk përmbante një pjesë thelbësore, ku thuhet se bisedimet për antarësim duhet të nisin pasi të përmbushen të gjitha kushtet e vendosura nga Këshilli Evropian. Në njoftimin për shtyp të PE-s mbi raportin për Shqipërinë, thuhet se ne mbështesim mbajtjen e konferencës ndërqeveritare sa më parë dhe fillimin e negociatave të pranimit pa vonesat më teshme. Por harron të përmend duke ndjekur përmbushjen e plot të kushteve të vendosura nga Këshilli Evropian. Ky është një gabim faktik shumë i rëndësishëm, pasi kushtëzimi është jetik në këtë kontekst. Njoftimi për shtyp do të plotësohet me kërkesën time, përfundoi Lega. E pyetur mbi këtë çështje nga gazetaria ABC-s në Bruksel, reporterja e Parlamentit Evropian për Shqipërinë Isabel Santos thotë se sipas saj,
kushtet e para për Shqipërinë janë përmbushur. Achieving some progress. Të gjitha kushtet janë përmbushur. Sigurisht që ky nuk është fundi I maratonës, është një fillim I ri. Këto kushte të para janë përmbushur, por natyrisht ka edhe shumë kushte të tjera për të ardhmen, por ky është proces në vijim. Konferenca e parë ndërqeveritare nuk është fundi I procesit. Duke ju referuar kërkesës së David Legës për korrigjimin e deklaratës zyrtare, Santos përgjigjet se nuk është ndjeni dhe se do ta verifikojë këtë me shërbimet e parlamentit. Ndërsa kolegun Lega e konsideron si një raportues në hije. Kolegu im nuk është raportuesi, ai është raportuesi në hije. Nuk jam në dieni të kësaj deri tani, do ta shoh, por ajo që është e vlefshme është ajo që them. Sigurisht që e di që disa kolegë konsiderojnë se kushtet nuk janë përmbushur ende për etapën aktuale. Më pas Komisioni I Jashtëm I Parlamentit Evropian e korrigjoi deklaratën zyrtare duke shtuar frazën e kërkuar nga David Lega. Një tjetër emër I njohur ish bashkuar Partisë Socialiste për zgjedhjet e 25 prillit, pas mjekes në Ada Çomo, kryeministri Rama ka prezantuar sot si kandidate për deputete inxhinierin Luljeta Bozo. 80 vjeçaria I ka saktësuar kryeministrit gjatë prezantimit sot, sa jo është stërgjysha. Skena e Edi Ramës sot ju përkushtuar ndërtimit. 15 muaj më parë, ne u zgjuam nga një tronditje e jashtëzakonshme. Tronditja e tij mëngjesit të 26 nëntorit e më pas pandemia nuk janë fort të përballueshme për çdo kënd. Dy goditje që do të kishin rrëzuar për tokë një elefant. E jo më një qeveri të Shqipërisë me fuqitë dhe me mjetet e kufizuar që ka. Me panoramë ndërtesash rreth e qarkëti, tha se ishte fat I mirë që këto dy fatkeqësi të mëlla nuk ndodhun gjatë një qeverisje demokrate. Ju I njihni, ju I dini se cilët janë tjerët nuk do të mund t'i përballonte me forcën, me vullnetin dhe me dinjitetin që po I përballojmë ne. Faktikisht kam marrë rrugën dhe kam bërë me dëshirën më të madhe dhe me vullnetin më të fort lypsin. Pas 30 minutash monolog, ishte momenti për një bashkëbisedim me një personazh simbol I atyre ditëve. Dua që Luljeta Bozo të jetë këtu me mua. Si na jeta çomë nga shëndetësia, inxhinieri Luljeta Bozo është e zgjedhura Edi Ramës nga Tërmeti për deputete në zgjedhjet e 25 prillit. Nën edhe si gjyshe. Edhe si stërgjyshe. Do jesh një ndim, do jesh një ndim e madhe për të na shkulur veshin me kujdes, që mos na e këpusësh, por që ne të mund të jemi gjithmonë të fokusuar. Dhe jam shumë realisht i qetë dhe I lehtësuar edhe si thua që I dëshiruar që të shkojmë përpara njerëzve dhe të kemë krahas dy simbole të mëdha të këtyre dy goditëve të mëdha, na jatën nga njëra anë, ty nga tjetra. Mandatin e tretë, nëse do ja besojnë qytetarët, kryeministri tha se do e ketë të lidhur shumë ngushtë me Durrësin, qark ku ka lënë mosin e kandidimit më 25 prill. Në kampin tjetër, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka futur në listat e kandidatëve për deputeti ish kryebashkiakët, të cilët ju bindën vendimit të selisë blu për të mos hyrë në zgjedhjet vendore të 2019. Ndërtaja Angela Almziu, Zefila, apo edhe Agron Kaplana, I cili ka probleme me ligjin e dekriminalizimit. Lulzim Basha është futur në 72 orët më të rëndësishme në prag të zgjedhjeve të 25 prillit, atë për vendimarrjen e emrave që do të jenë në listat e Partisë Demokratike. Në zyrën e kreut të demokratëve janë shumë emra, por kalkulimet që nisen me përfshirjen e aleatëve në lista kanë vijuar me angazhimin e figurave lokale që deri në 2019-ën drejtonin pushtetin vendor të zgjedhur nën logon e Partisë Demokratike. Duke akuzuar Edi Ramën për vjedhjen e zgjedhjeve të 2017-s, Lulzim Basha dhe Opozita e Bashkuar vendosin të mos hynin në këtë proces zgjedhor, sakrificë të cilën kreu I demokratëve ju a kërkoi drejt për drejt drejtuesve vendor në detyrë
por shumë prej ishkurve bashkiakëve pritet të konfirmohen si kandidat për deputet të Partisë Demokratike në qarqet ku kanë drejtuar pushtetin vendor. Xhelal Mziu ishte konfirmimi i pari i kreut të demokratëve. Ishkurve bashkiakut me disa mandate në bashkinë e Kamzës, Bashaj besoi drejtimin e qarkut dhe listës në qarkun e Dibrës. Në listën e Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës, pritet të jenë edhe dy ishkurve bashkiak, Zef Hila, ishkurve bashkiaku i Vau të Dejës, dhe Ramadan Lika, ishkurve bashkiaku i Malësisë Madhe. Luzim Basha do t'ja papsirë në listat e Partisë Demokratike në qarkun e Korçës edhe Bledion Albatit, ishkurve bashkiaku të Devollit, që vendosi t'i bindet vendimit të opozitës në 2019-ën për të mos rikandiduar. Një tjetër emër i angazhuar për të qenë pjesë e listave të Partisë Demokratike në qarkun e Firit është edhe Agron Kaplanaj, ishkurve bashkiaku i Mallakastrës, është angazhuar prej disa javësh në fushat. Dilema e vetme e Lulzim Bashës në rastin Kaplanaj është pranimi i këtij të fundit në formularin e dekriminalizimit se ka një dënim të formës së prerë me 2 vjet heqje lirie, vendimi i cili është marrë në vitin 2004. Disa prej ishkurve bashkiakëve të Partisë Demokratike si Besnik Dushaj në Tërpoj, Bashkim Sheu në Kukës apo Eduard Kapri në Pogradec e humbën mundësinë për të qenë pjesë e listave të kandidatëve për deputet, pasi u skualifikuan nga antarësia e Partisë Demokratike gjatë procesit të brendshëm që Selia Blu zhvilloi një vit më parë për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet. Jemi në prag të zyrtarizimit të listave për kandidatët e zgjedhjeve të 25 prillit nga të dyja kampet. Unë sot do të bisedoj me kampin demokrat, jam me Jorida Tabaku në studio. Mirëmbrëma zonja Tabaku, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Atëherë, sot ka marrë shumë vëmendje Partia Socialiste me kandidimin në listat një njeriu, po themi të njohur, që ishte zonja Luljeta Bozo. Dhe pas Najada Çomos, në një farë mënyre ka zgjedhur simbolin e luftës kundër pandemisë dhe simbolin e tërmetit, po themi. Nga ana tjetër, Partia Demokratike apo synon të bëjë të njëjtën gjë, a do të ketë në lista emra të tillë të njohur që do të përdoren, po themi, për popularitetin e tyre? Në fakt, mbasi dështoi me pandeminë dhe mbasi dështoi me tërmetin, mendon se me pak kozmetik mund të kaloj situatën. Nuk ka asgjë që shpëton ramën, Jonida. Çfarëdo lloj kozmetike të momentit përdori dhe çfarëdo lloj emrash të përdori, se në fund të ditës është rama që i merr vendimet, ashtu si ka treguar historiku i këtyre 8 viteve të fundit dhe 11 viteve në bashki. Çfarëdo lloj emrash që të ketë mbrapa janë thjesht mburoj për atë që ka ndodhur, për rritjen e krimit, trafiku të drogës, për koncesionet dhe për çdo lloj vendimi që sot i ka nxirr faqen Shqipërisë. Është po rama ai që do të drejtojë fushat në Parti Socialiste dhe po rama që ashtu si që ka marrë 8 vitet e fundit vendimet, mendon se do të vazhdoj t'i mbaj, se do të vazhdoj t'i marrë. Unë mendoj që situata e 8 viteve të fundit, ku shumë emra janë përdorur thjesht, kemi eksperiencë të emrave për shembull zonja Gjermeni, zoti Bare, emra cilët erdhën nga shoqëria civile dhe u përfshin, e kuptuan që ishin thjesht një aksesor dhe nuk ishin zë i fuqishëm në vendimarrje dhe nuk kanë qenë asnjëherë zë i fuqishëm në vendimarrje. Kështu që asgjë që mund të bëj tani dhe i referohen pjesës parë të fjalisë tuaj që mori shumë vëmendje, asgjë që mund të bëj tani dhe asnjë përdorim emrash që mund të bëj tani nuk e eviton faktin. Ju nuk do të përdorni taktika të tilla, po themi për të maksimalizuar votën duke tërhequr vëmendjen me emra që kanë popularitet, por nuk janë pjesë e politikës. Jo, së pari një herë më le të sqaroj që procesi i përcaktimit të kandidatëve nuk është taktik dhe nuk ka se si të jetë taktik përfaqësuesi i popullit dhe përfaqësuesi i elektoratit. Është një proces që besoj e ke ndjekur, Partia Demokratike e ka pasur gjatë gjithë vitit të fundit, më shumë se një vit e gjysmë, ku janë propozuar emrat nga baza, kanë kaluar dy nivele votimesh, janë rivotuar përsëri nga zonat elektorale dhe kemi arritur në një listë të qëndrueshme. Do të ketë emra të rinj, po themi për të kuptuar një listë të freskët, të rifreskuar, pavarësisht se Partia Demokratike nuk ka qenë në pushtet, po sido që të jetë. Partia Demokratike kanë gjithmonë nevojë për ai ke par kandidatët për koordinatorët politikë që janë, të duket emri i ri dhe i rifreskuar Belind Këlliçi, kryetari forumit, të duket emri i ri zoti Alfred Rushaj, të mora Lizoti, mund... Nuk do të përdoni emra të rinj. Nuk janë emra të rinj këto, po të pys, janë të gjithë emra të rinj në politik. Të rinj në politik tani, po Belind Këlliçi, do të thënë kryetari forumit rinor. Po, sigurisht. Sigurisht, është një i ri që përfshihet, do të përfshihet nesër në parlament. Emra surprizë, po themi. Po thua gjëra që unë nuk i kam thënë, Jonida, unë po të them.
them që Partia Demokratike ka pasur një proces ku kishte shumë emra të rinj, intelektual të rinj që kaluan procesin e vlerësimit dhe arritën deri në fund. Por po të them edhe në fazën që jemi, edhe caktuesit, edhe drejtuesit e qarqeve dhe drejtuesit politik kanë emra të rinj mes tyre. Emra të cilët vijnë sigurisht me një lidhje me Partinë Demokratike, por njëkohësisht kryetari i partisë dhe kryesia rezervon të drejtën edhe në moment fundit kur të diskutohet në kryesi të ketë 20% emra të rinj të përfshirë. Por edhe procesi nga momenti i propozimit nga baza deri më tani ka pasur shumë emra të rinj, të cilët janë kanë kaluar edhe fazat e vlerësimit. Domethënë nuk është se dikush që mund ta lexoj, po themi edhe kështu t'i japim një përgjigje, të mendoj që Partia Socialiste tërheq më shumë njerëz jashtë politikës drejt saj, gjë që nuk e bën Partia Demokratike. Partia Demokratike do qeverisë nesër Jonida. Partia Demokratike është forca që nesër do qeverisë dhe mos kujto sikur nuk bën dot gjë. Jo, se tërhoqi Partia Socialiste dy emra për të mbuluar dështimin me pandeminë dhe me tërmetin. Ju tërhiqni dot emra nga jashtë politikës sot apo nuk është synimi juaj? Do ta shikosh se si do të jetë lista e Partisë Demokratike, një kombinim i ekspertëve më të mirë të gjithë fushave, përfaqësimit më të mirë lokal, sigurisht përfaqësimit më të mirë me zonja, po askush nuk ka për të qenë emër fasadë, emra real dhe njerëz real që do të jenë aty me kontributin, me vlerat e tyre dhe që do të jenë dhe vendimarrës. Nuk ka ndodhur kurrë në Partinë Demokratike që dikush të përfshihet thjesht për të kaluar një situatë apo një situatë tjetër. Gjithsesi, domethënë ka gjithmonë pretendime brenda partive, edhe në Partinë Demokratike ka pasur emra, jo më larg se para pak ditësh Halim Kosova, domethënë kishte pretendimet e veta për mënyrën se si është trajtuar apo për vendimarrjen që është marrë brenda Partisë Demokratike. Nuk themi dot që një parti është vetëm fasadë, partia tjetër është komplet ndryshe. Domethënë gjithmonë ka zëra që kanë pak knajsit e tyre. Sigurisht, Jonida, po është një diferencë shumë e madhe që ti mund t'i shikosh zërat që mund të kenë pak knajsi, që edhe publikisht i shprehin në Partinë Demokratike dhe zërat në Partinë Socialiste që largohen duke mbyllur gojën dhe pa për zë fare. Ka vlerë mendimi kujdo, ka vlerë përfshirja kujdo, sugjerimi i kujdo. Ka vlerë për ju mendimi i Alim Kosovës? Sigurisht, unë kam bërë një fushat me zotin Alim Kosova në Tiranë në 2015-ën ku besoj që kam qenë shumë aktiv dhe kam kontribuar. Qëndrojnë pak knajsitë e ti? Unë nuk e di, duhet pyesësh atë për pak knajsitë e ti, se ishin pak knajsitë e tia personale. Unë mund të them për procesin që ka Partia Demokratike. Partia Demokratike ka një diskutim të brendshëm, ka një lirim mendimi dhe ka një vendimarrje në të gjithë strukturat. Procesin për përzgjedhjen e kandidatëve që kaloi Partia Demokratike se ka kaluar asnjë parti tjetër në të gjithë rajonin ton. Një përzgjedhje nga baza e kandidatëve të vetuar me skanim dhe me hetim të plot të gjithë me një komision të posaçëm të gjithë historiku të kandidatëve, duke arritur sigurisht në fazën finale që jemi në javën finale. Edhe aty kishte komente që do të thotë kishte emra, se nuk vlen tani të përmendim emra, po kishte emra të cilët kanë qenë pjesë po themi seleksionimit, të cilët më pas, domethënë u deklaruan që do të kryesonin lista të disa qarqeve. Gjë që në një farë mënyre e vinte pak në dyshim drejtësin apo panshmërin që ata që përzgjodhen kishin. Nuk mund të krahasosh dot një proces ku del njëri në mes të ditës dhe lançon tre emra të cilët i ka gjetur dje me një proces që ka zgjatur një vit e gjysmë. Sigurisht që vendimarrja politike në fund ditës është vendimarrje politike, po procesin ku mbi 5000 kandidat selektohen nga baza, vlerësohen për pasërtinë e figurës, për kontributin e tyre dhe për shumë elementier, nuk mund ta krahasosh fare me ato që ka ndodhur në Partinë Socialiste dhe mos kujtojmë historitë e 4 viteve që ju nxi faqja Shqipërisë me kriminalët në parlamente në përbashki. Kështu që janë dy modele aq të ndryshme saqë nuk qëndrojnë fare krah njëri tjetrit. E di çfarë ka rëndësi për mua, unë një ide kam marrë në Partinë Demokratike që 16 vjeça. Kam qenë botë akademike dhe ju moftuan që të bëjmë pjesë e politikës në 2009-ën aktive. Për Partinë Demokratike dhe për mua ka shumë vlerë fakti që një i ri, i cili punon në bazë të meritës të tij të vlerësohet. Një person me kontributën partit vlerësohet dhe kjo sigurisht që sot dhe meritokracia të ketë vlerë dhe kjo sot është arritur. A duhet të ndodhë kjo në çdo proces zgjedhor? A duhet të ftohen të rinj, po themi, siç ju u ftuat dikur sot? Sigurisht. Rishtas do të ketë të tillë, po themi, për listën e Tiranës? Dhe unë po të them që aktualisht ka të tillë në listën e Tiranës me drejtuesit politik të qarqeve. Po ti do ta shikosh që nuk kanë munguar në një herësit për pjesën e të rinjve në Partinë Demokratike. Do të ketë rrisi, nga lista e Tiranës do të presim rrisi atë kombinimin që ju më thatë. Me gjitha të, në qofë se do të bëjmë një logaritë të thjeshtë, do me thënë, Partia Demokratike ka 8 drejtues qarqesh për
për Tiranën. Në me thënë, jeni ju, është Zonja Duma, është Belind Këliqi, Flamur Noka, Fred Rushaj, Agron Shea, Albana Vokshi, Aldo Bumqi. Po të logarisim, në me thënë, edhe emrat e tjerë të aladve që do duhet jenë në listë për pasoj të marveshjeve që ka bërë Lulzim Basha me ta, në një farë mënyre nuk ngelet shumë vënd për në një surpriz nga listat e Tiranës. Veç po dite në informacion më shumë se mua se ku janë aladët në listë, plus që... Pa... Besoj do t'i përfshin. Po them në cilin qytet, se po diskutojmë për Tiranë. Jo, po flasim për Tiranë. Edhe u, po flas për Tiranë dhe këtë po të them. Po dite në informacion më shumë se mua se ku janë aladët në Tiranë apo në qytetet tjera, këtë po të them. Presupozohet, do me thënë që... me Sila Doda, për shkak do jetë në Tiranë? Partia Demokratike do të marrë Alianca, do të marrë 20 deputetë në Tiranë. Shpëtimi Driz, Fatmir Mediu, do jenë në Tiranë. 20 deputetë do të marrë në Tiranë, ka hapësirë për të gjithë. Që do të thotë nga 11 ju prisni, pretendoni që do të rriteni deri në 20. Jo ne, po sondazhet tregojnë të brëndshme dhe të jashme dhe sondazhet e Partisë Socialiste tregojnë që opozita do të marrë 20 mandate në Tiranë. Po di, nëse tregojnë sondazhet e Partisë Socialiste. Sondazhet e Partisë Socialiste i lexojmë për ditë. E dikush e kupton i pari ndryshimin administrata publike dhe ato që janë brenda Partisë Socialiste që sjellin informacion këne. Spionët tuaj janë brenda. Kur ndryshon pushteti, Jonida, informacionit vjen shumë lehtë. E kuptoj, megjithatë, domethënë është bërë normale dhe deri diku duket si po themi një lloj retorike për të karikuar elektoratin që edhe Partia Socialiste edhe Partia Demokratike, kush është në pushtet apo kush është në opozitë, gjithmonë përpara zgjedhjeve nuk e diskutojnë variantin që u mbasin. Ne do fitojmë zgjedhjet. Me këtë lloj mënyre, domethënë i bie që mos i bëjmë fare zgjedhjet, jo. Për sa kohë të gjithë jemi të bindur. Unë kuptoj që ndoshta a mos duhet të gazetare të presim, jo, ta presim zërin e qytetarëve dhe ta respektojmë nga pikpamja e retorikës. Ti e gazetare vjetër dhe ke parë shumë zgjedhje dhe ndoshta i referohesh edhe shumë fushatave. Çfarë ka ndodhur të paktën muajt e fundit? Që në momentin deri dje thonin Partia Demokratike nuk ka program, s'ka program. Doli programi e mbyllën gojën. Doli vetë Dje Edi Rama dhe tha që PS-ja s'ka program. Mbas 8 vitesh të thotë kryeministri që nuk ka çfarë objektiva, siç e kishte në 2013-ën, siç erdhi me tepsin 2017-ën. Po është e turpshme të konkurosh dhe të thuash unë s'kam program. Që nga momenti që neve filluam, prezantuam programin, në të gjitha sondazhet, besoj e keni vënë re dhe ju, që njerëzit kanë filluar të gjejnë veten dhe të gjejnë zgjidhja. Dhe ka pasur një rritje të menjëhershme edhe të perceptimit publik, po njëkohësisht edhe votës të elektoratit gri. Unë takoj për ditë qytetar, sapo kam ardhur nga terreni tani, takoj për ditë qytetar e besojnë programin, e mendojnë të realizueshëm. E besojnë programin dhe thonë më në fund po na flet dikush për zgjidhja. Mos keni premtuar gjëra. Po themi që çdo kush do donte të realizoheshin pa patur dijenina do të mund të realizohen edhe domethënë kjo është përkthyer në qasjen e njerëzve. Kemi qenë shumë të kujdesshëm për të premtuar dhe për të angazhuar për gjëra që realisht do të bëhen. Çfarë i bëri 2013-a politikës shqiptare? Premtimet bombastike që shkuan komplet në drejtim tjetër, që nuk u zbatuan e kanë vrarë shpresën. Nuk dhe shqiptarët janë të njëjtat bombastike premtimet në mënyrë absolute. Për 2 vite me radio Nida me ekspertët më të mirë të gjithë fushave janë mbi 30 sektor janë angazhuar mbi 500 ekspertë që kanë hartuar programin dhe kanë për çdo sektor po të siguroj marrim arsimin. Ka pasur nuk kemi kohë të marrim tek e tek, po ta shohim në përgjithësi. Për çdo sektor është ulur me target grupin, është ulur me grupe të ndryshme. Ka pasur një përgjigje e saktë pyetjes ku do të gjenden parat për të realizuar çdo shtyll të gjithë programit që kemi parë deri tani të Partisë Demokratike. Un kam dëgjuar zotin Mimaj që ka qenë këtu në studio me ty që i ka dhënë një përgjigje kësaj pyetje, është diskutuar masivisht, po un besoj që në ditët zoti Mimaj tha që KLSH-ja tregon për një shifër shumë të 7.2 miliardë euro, që është një shumë të madhe. Dy buxhete shteti janë vjedhur Shqipërisë në 8 vite. Po flasim për KLSH-n dhe raportet e KLSH-s, domethënë ne dim të gjithë që shkojnë në një shifër X, po themi në fillim kur referohen dhe më pas kur këtë çështje përfundojnë në gjykatë për çdo sektor të caktuar, në një farë mënyrë ai është një dëm i pretenduar, jo i verifikuar. Jo, nuk e dim të gjithë këtë. Her pas here këto shifra ulen. Tani ju e merrni raportet apo shifrat e KLSH-s si fikse, si dëm të vërtetuar? Mund të them dy fjali, nuk është e vërtetë se e supozon gabim. Kur shkon sigurisht në procesin gjyqësor, në prokurori dhe në gjykat, janë personat të cilët dalin të pafajshëm nga sistemi, por nuk ndryshon vlera dëmit ekonomik. Por të shpjegoj se çfarë ndodh sot. Çdo vit dhe po ta marr mesatarisht çdo vit, 300 milionë euro thot Transparency International vidhen nga tendera dhe koncesionet. 30% është vlera e tenderave dhe koncesioneve që vidhet çdo vit. Shiko, Transparency International është një organ ndërkombëtar. Ndonjëherë këto shifra janë si të, domethënë, shumë
po themi bombastike për t'i dëgjuar, por ne nuk e dim realisht, a ka një dokument që thot kaq dhe kaq. Po, pra, kaq dhe kaq. Tani nuk është perceptim Transparency International. Është kosto korrupsioni 300 milionë euro në vit. E thot Departamenti Amerikan i Shtetit, e thon 10 raporte ndërkombëtare. Transparency International është absolutisht perceptimin e publikut, jo, që raportohen nga kontrolli i shtetit. Të korrigjoj. Ndryshe do të kishim, gjithë qeverinë, gjithë administratën në burg, nëse do të ishin të verifikuara. Në burg duhet të ishin, në fakt, po thjesht nuk funksionon sistemi. Jonid, Transparency International bën dy renditje, ajo që i thua ti që është mbi perceptimin e korrupsionit, por njëkohësisht dhe raporti për korrupsionin që quhet kapja e shtetit, që bën llogari eksakte. Çdo tender thot FMN-ja banka botror ipet me 99.9% vlerës, nuk ka konkurrencë. Ipet me një operator. Vlera që mund të fitohet, të kursehet nga çdo tender është 30%. Ne e kemi që i referohet njëkohësisht dhe vlerës 300 milion. Ne e kemi llogaritur në detaje se ku do të vi financimi i të gjithë premtimeve tona dhe i të gjithë angazhimeve tona dhe do të vi nga sistemi. Po 120 milion euro që sot harxhohen me koncesione. Po pse ju, domethënë, do t'i zhbëni të gjitha këto koncesione? Pjesën të gjitha koncesionet korruptive do të zhbëhen. Po fillimisht duhet t'i faktoni. Po pse ti mendon që ka vlerë? Edhe duhet të kemi një vendim inceneratori i Tiranës. Nuk dua t'i hy, nuk jam ekspert e inceneratorit. I Yre KLSH-s duhet të hysh dhe kësaj që diskutoj unë. Inceneratori i Tiranës, sepse domethënë të gjithë dim që inceneratori i Tiranës është përdorur edhe politikisht her pas here. Jo, s'është përdorur politikisht. Domethënë ka qenë gjithmonë një institucion, domethënë që ka pasur marrëveshje politike her pas here politike. Politika të dyja krahët kanë bërë ato, po themi, lëshimet e veta, her pas here KLSH-ja ka përdorur, po themi, edhe raportet e veta si presion nda njërës palë apo palës tjetër. Kryetari fundit i KLSH-së zgjedhur nga kjo majorancë dhe raporti fundit nxori 1.1 miliard euro dëm për vitin e kaluar. Nuk e kemi zgjedhur ne, nuk ka lidhje as balanca politike, as përfaqësim politik asgjë. Kjo majorancë ka zgjedhur kryetarin e fundit të KLSH-s. Domethënë ju i besoni atyre parave, domethënë dhe ato janë parat me të cilat do zbatoni. Jonida, unë e besoj që sot buxheti i shtetit po vidhet. Dhe vetëm duke e mirë menaxhuar atë, duke ngritur një sistem në luftë ndaj korrupsionit për të kursyer çdo qindark nga njëra anë, po nga ana tjetër duke ulur informalitetin që do ta sjelli taksa e shesh dhe duke zgjeruar bazën tatimpaguese. Sistemi i ka të gjitha fondet për angazhimet tona që janë 400 deri në 500 milion euro sepse llogaritjet lëvizin nga vitin në vit. Okej, flasim pak për marrëveshjen me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Sigurisht që ju do doni që ti maksimalizoni votat, si Parti Demokratike, si edhe aleatët tuaj të vegjël apo aleati juaj i madh Lëvizja Socialiste për Integrim. Unë besoj që ju do doni që Lëvizja Socialiste për Integrim ti shtoj mandatet e saj në mënyrë që shporta e madhe në fund të rezultoj me më shumë numra. Po a jeni të sigur që ato mandate që Lëvizja Socialiste për Integrim do të shtoj, nëse do të shtoj, do t'i ikin Partisë Socialiste dhe nuk do t'i ikin Partisë Demokratike? Ne duam që e gjithë opozitat maksimizoj votën e saj dhe dalja me dy liste. E keni frikën që mund të transferojnë votat brënda, po themi, partive që janë sot në kampin opozitar? Ne kemi zgjedhur një strategji ku të maksimizojmë votën e djathtë me listën e Partisë Demokratike dhe të gjithë aleatëve dhe asgjë të mos lëviz nga vota e djathtë dhe Lëvizja Socialiste për Integrim të gjithë elektoratit të saj, po njëkohësisht dhe votat majta të zhgënjyera, të cilat ndoshta nuk do të votonin listën e Partisë Demokratike, por do të maksimizohen tek Lëvizja Socialiste për Integrim. Ka një koordinim në terren, ajo që është më e rëndësishmja, ka një koordinim për sa i përket qasjes në qeverisje dhe programit. Për çështjet të cilat neve në qeverisjen e nesërme do të bashkëpunojmë, një bashkëpunim programor dhe ideor. Edi, do më thënë janë sqaruar këto gjëra në media. Sigurisht, dhe një koordinim në terren për të gjithë aktivitetin e forcave politike në terren. Po besoj ju keni bërë një llogari dhe fakti që ju zonja Tabaku merreni me ekonominë, do më thënë si mendoni ju, logjika ekonomike apo e llogaritjes së votave, do të ishte më mirë kështu siç jeni apo nëse do të ishit bashkë? Më mirë kështu siç jeni. Për të maksimizuar votën e majt dhe të siguroj. Nuk ka rrezik që të kalojnë votat nga PD-ja në LSI. Nuk ka asnjë rrezik dhe të siguroj Jonida që vota e majt kundër Edi Ramës do të jetë e jashtëzakonshme, sepse ka të majt që më takojnë dhe më thonë ku jeni, kur do të vi 25 prilli. Dhe unë të siguroj që maksimizimi i gjithë votës së djathtë dhe i të gjithë elektoratit gri dhe i të gjithë atyre personave që ndoshta nuk kanë votuar në zgjedhjet e fundit për një shqetësim ose një tjetër, do të jetë në listën e Partisë Demokratike dhe do të jetë Partia Demokratike forcë parë dhe fituese. Bashkë me aleancën do të jenë qeveria nesërme. Në rregull, kam edhe një pyetje të fundit se besoj nuk më premton më shumë kohë.
Kur do të bëhen me dije, po themi, listat e partisë demokratike, duke qënë se afati i fundit është ditën e hanë për dorëzimin e tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Do të lien si zakonisht për minutë fundit, si që është komentuar, po themi edhe nga emrat rëndësishëm partisë demokratike që është stili i Lulzim Bashës që i lëgjërat për minutë fundit, apo do kemi surprizë? Ky nuk është stili, në fakt, dhe mua komentet e tua nuk më pëlqejnë absolutisht fare. E ka thënë zoti Mustafaj në këtë tryezë. Ti mund t'i kesh edhe tuaj personale. Po e citoj. Po ti mund t'i kesh edhe tuaj personale. Besnik Mustafaj në këtë tryezë më ka thënë për para një jave, statuti i Partisë Demokratike i Zotit Basha. Statuti i Partisë Demokratike do të parashikon që do të kalojë dhe fazat e diskutimit në kryesi, por njëkohësisht ndërkohë që flasim, janë duke u diskutuar me të gjithë kryetarët e qarqeve, është një vendimarrje e gjerë që ka nisur me bazën dhe sigurisht që do të ketë dhe pjesën e vendimarrjes politike. Unë nuk di të them sepse nuk është përcaktuar, po ti je sigur që media do njoftohet, nuk do të jetë jashtëvëmendjes medias si gjithmonë. E kuptoj. Të falenderoj shumë. Falenderoj dhe unë gjithashtu dhe shpresoj që deri me 25 prill të kemi edhe ty me veta. E vështirë do të jetë, megjithatë do të shohim deri atëherë. Sigurisht do përfitosh dhe ti, Jonida, të siguroj me taksën e shesht. E kuptoj, po më pak përpara më tha që nuk do të përdorni taktikën e Partisë Socialiste, tani më duket e njëjta taktikë. Jo, për përfitime gjithsesi në fund të ditës shikon përfitimet në xhepin e tij. Taktika e Partisë Socialiste për të përdorur fytyra për makiazh, unë nuk ju s'don të përdornit për makiazh në këtë rast. Vota është e fshehtë, thash që thjesht votosh. Okay. Të falenderoj zonja Tabaku, do të shihemi një ditë tjetër në Radar. Ndërkohë që ne do të vijojmë me teme të tjera informacione, qeveria përzgjedh si një nga kompanitë që do të ndërtojë aeroportin e Vlorës, atë të Bexhet Pacollit, që do të investojë 104 milion euro. Një tjetër fitues është dhe kompania që po ndërton fala spitalin e Fierit dhe aeroporti i Vlorës pritet të ketë një kapacitet prej 600 mijë pasagjerësh në vit. Qeveria Rama përzgjedh kompaninë Mabetex të Bexhet Pacollit për të ndërtuar aeroportin e Vlorës. Konsorciumi që ka fituar garën përbëhet nga tre kompani dhe kryesohet nga Mabetex me 50% të aksioneve. Yda me 48% aksioneve, e cila është kompani turke dhe aktualisht po ndërton spitalin e Fierit, si dhe 2A me 2%, e cila është kompani kosovare. Kryeministri Edi Rama deklaroi se duke qenë një kompani me flamur shqiptar, shteti do të ketë mundësi për të kërkuar më shumë llogaridhënie. Një kompani shqiptare bleu dhe mori në zotrim aeroportin e Rinasit pasi menaxhoi dorë pas dore nga të tjerë dhe së fundmi dhe nga kinezët, do të pasohet si lajm me investime të mëdha që do të bëhen atë aeroport dhe që do të nisin përsëri shumë shpejt. Vlera investimit për ndërtimin e aeroportit është rreth 104 milion euro, ndërsa afati i koncensionit është për 35 vite. Periudhë kur konsorciumi do të menaxhojë dhe do të vijë të ardhurat nga ky projekt. Aeroporti i Vlorës është parashikuar kryesisht për arsye turizmi, do të ndërtohet në akërni dhe kapaciteti i lëvizjes së pasagjerëve. Parashikohet të jetë rreth 600 mijë në vit. Ministri Aballuku deklaroi se përzgjedhja e kompanisë fituese vjen pas ngrirjes së procesit për shkak të pandemisë. Edhe me nisjen e negocimit të kësaj kontrate, për ta lidhur jo më vonë se 30 ditë. Kontratën për ndërtimin e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, aviacioni shqiptar futet në një fazë të re, në një fazë të cilën e kemi premtuar në shtator të 2019. Ndërkohë që Komisioni i Ekonomisë rrëzoi dekretin e presidentit Ilir Meta, i cili ktheu për rishqyrtim projekt ligjin i cili parashikon zgjatjen e afatit të koncensionit të Rinasit me 13 vite, kundrejt uljes së çmimit të biletave dhe investimeve. Ka qenë informacioni fundit për mbrëmjen e sotme dhe kjo ka qenë mbrëmja e fundit e javës për Radarin. Sigurisht që ne do të ritakohemi përsëri bashkë këtë hënë në orën 19, por deri atëherë ju do të vazhdoni të qëndroni me ekranin e ABC-s, programacionin e mbi të gjitha edicionet informative. Mirupafshim.